Ke afundit në Rogozhin, ku do të jetë kolegu Ronaldo Gjoshi, i cili do të na raportojë në lidhje me gjithë të proces, si ka shkuar procesi i votimit, ku me shumë gjasa besoj do të jetë mbyllur. Ronaldo, të përshëndes, ka përfunduar apo jo procesi i votimit në Rogozhin, apo ka ndoshta në një QV që ende vion? Ndoshta do presim vetëm pak sekonda se sa të jetë gati. Po, nuk e dim, më dëgjon tani Ronaldo? Procesi i votimit ka përfunduar, apo? Po të dëgjoj. Si ka shkuar procesi i votimit, ka përfunduar? Në fakt procesi i votimit ka përfunduar ashtu si në çdo qytet ku ditën e sotme janë mbajtur dhe zgjedhjet për kryetarin e bashkisë. Aktualisht materialet zgjedhore, siç duket edhe nga pamjet e drejtpërdrejta që na ofron operatori jon, janë duke u pozicionuar në vendi ku do të bëhet dhe numërimi, ku do fillojë dhe numërimi ditën e sotme. Siç duket edhe nga pamjet, janë të gjitha qendrat e votimit, kryetarë, sekretarët, veshguesit që kanë qenë gjatë gjithë ditës së sotme, nga ora 7 të mëngjesit deri në orën 7 të mbasdites, për të mbajtur këtë proces zgjedhor, ndërkohë që ato janë duke sjellur të gjitha materialet zgjedhore, duke bërë dhe aplikimin e formularit, gjitha procedurat më sakt për dorëzimin e këtyre materialeve, dhe sapo gjithçka të ketë përfunduar, sapo të gjitha materialet zgjedhore të jenë përfunduar dhe të jenë të gjitha në palesën e gjimnazit të Rogozhinës, pikërisht të gjimnazit Haxhi Qehaj, ku do të bëhet dhe numërimi ditën e sotme, atëherë do filloj dhe procesi i numërimit. Mirë, dua të pyes pak Ronaldo, si ka shkuar procesi i votimit? A ka patur problematika, incidente, apo ka qenë gjithçka e qetë? Në fakt, Arber, për fatin e mirë, ka qenë një proces të tepër i qetë ditën e sotme, nuk ka pasur asnjë incident apo problematika të vogla, por që janë zgjidhur me një herë nga ana e përfaqësuesve të qendrave të votimit që kanë qenë në gatishmëri të plot, ndërkohë që deri në këto momente ku dhe të gjitha materialet zgjedhore janë duke ardhur me përfaqësuesit që ato i kanë në dorëzim, janë duke ardhur në palestrën e gjimnazit të Rogozhinës dhe më pas të filloj procesi numërimit, nuk ka asnjë lloj incidenti. Mirë, Ronaldo, do duhet të shkëputemi pasi kemi një reagim të parë nga Partia Socialiste.